Lam të mirë, o vëndi qelbur dhe plot gur, lam të mirë. Oj. Mos më shiko ashtu, është një shpellë e bukur, asaj do t'i pëlqej kjo. Tani po më pëlqen ti, në stomakun tim. Ja do të ushqejmë pak shkop qezi. Nuk lodhëm duke e parë këtë. Mirë, shio e ishullin. Maui, po ikën! Jo! Dalo! Ej! Ti duhet të kthesh pak tjetër zemrën! Ja vetëm këtë nuk e prisja. Moana, e mo të lujt. Kjo është barka ime, e ti do të shkosh të dorëzosh. Mirë, mjaftë tani, duhet të shkojmë. Ja ku erdhe prap. Unë, jam Moana, e mo të... Ishe Moana, kështu? Po, dhe ti do ta rikthesh zemrën. Mirë, pra, unë bëshkoj. Tani! Çfarë problemi ke? Mos, ndoshta ke frikë nga kjo? Jo, s'kam frikë. Ti mos u përfshi, për ndryshe do flesh në sjetullën time, ha? Ti mjaft, ajo nuk është zemër, është një mallkim. E kur e mora, shpërtheva në ajër dhe pastaj humba grepin tim. Largoje nga uji tani, të lutem. Të largoj këtë, po thua? Hey, unë jam gjysmë perëndi, mirë, mjaft se do të ndëshkoj pastaj. Do që të godus, godes, godas. Jo, ajo gjë nuk të jep fuqi për të krijuar jetën. Ajo shkon pas vdekjes. Nëse nuk e largon, do të ndodhin gjëra të këqija. Do të ndodhin prej kësaj? Prej zemrës? Për këtë zemrë duhet të fjalën? E Amele! Do të na vrasësh të dyve. Jo, ne do të shkojmë tek Tefiti, që ti të mund ta rivendosësh zemrën. Faleminderit. Je mirë pritur. Poka mora. Koka kush? Pirat të vegjël vrasës. A gjeje pak pse kanë ardhur këtu. Sa të lezetshëm që duken. Oqeani nuk të ndihmon, do të ndihmo vetë vetën. Kapi litarët, kujdes direkun! Moj, ti nuk di të lundrosh? E po unë jam e vetë mësuar. Nuk mund të ndryshosh forma, diçka tjetër. Eshe grepin tim, pa grep magjik, nuk ka forcë magjike. Barka e tyre, po i afrohet shumë barkëtor. Sa po e bëra?